unë po knaqem me të thënë drejtën, janë ditë që i kam, me zi që kam prit me ardhë, kisha 3 vjetë parë në Shkodër, edhe normalisht që është një munges shpirtënore për të tonë njëzit e ofert edhe miqë që kam lanë po ataku qyshje në fundin që kam kenë, po ja kaloj shumë mirë. Si po i organizon ditët e pushimit tu? Ashtë e fështirë shumë me bo organizim, sidomos për ne që vim për joshtë, sepse dënë gjithë se cili kohën e vetë, dënë gjithë se cili ditën e vetë, por jam mundu me menagjum në njën mos shkëllqyshme të mundshme, nuk besoj që kam e ikë me nëjë mëla për e Shkodrët, sepse i kam kryjt të në detyrime që kam pas me kryjt. Si ki gjithër Shkodrën? Ka pësur ndryshime që nga kohë e fundi që në qënë? Shkodra ka pësur ndryshime, por ka mundësi për shumë ma mirë. Shpresoj që me këto ndryshimet e fundit, si në qeverisin lokale, edhe qeverisin venore, të shpresojmë që diçka ka mu ba, por mund vjen mirë që të pak të njerëzit nuk kanë ndryshu. Edhe njerëzit shok të miqët e mija në patët njëjtit, por Shkodra duhet me ndryshu. A është arti dhe kultura një pikë lidhë se jot jam me Shkodrën, apo ndoshta këto ditë jam vetëm për pushime, dhe asgjë më shumë? Ba me thënë është vetëm arti, kam me mjetë hatri familjes, kështë që mune me thënë që është familja në rallë parë edhe arti. Pra, në qofë se nuk janë të dyja, në qofë se nuk i kam këto dyja arsye për me ardhë, atëherë unë këtë vi. Por është e vërtet, janë të dyja arsye. Në tjetër ndryshim që ne e bërejmë janë tek kilet e humbura. Na trego pak për këtë pjesë, sepse shohim një Ilsi kretë ndryshe në paraqitjen e tij fizike. Para një vitit kam bërë një ndërhyrje, edhe në Amerikë kam psuar një ramje peshe diku të rreth 82-83 kg për një vit, për afro një vit. Edhe ishte një hap që e vendosa me marr me vendosmërinë më të madhe. Sepse e kisha të nevojshme, ma djetë të qesh me shumë shokë e miqë, kam pas shumë raste që njerëzit nuk më kanë njoftë ma për ftyrë, sepse në mësume atë Ilsin e shnosht, Ilsin e malë, por vetëm për e zonit. Dhe në faktë, si është kjo ndryshim për ty, si sa ka ndikuar, ndoshta edhe tek zëri, tek pjesa vokale? Ka ndikuar shumë, sepse të ndihmon shumë gjanat, ndihmon në marrjen frymet, ndihmon në aparencë, që është shumë e rëndësishme, që fatkeqësisht në Shqipëni shifet shumë aparenca hala sot e kësaj dite, në ditë të sotme. Kështu që për mua është një ndryshim që njerëzit e kanë prit shumë mirë dhe mund vjen shumë mirë. Ilsi, një këngëtar i spikatur, ne natyrisht duam të dimë edhe pak mbi karrierën tënde, si çfarë po bëhet, po projekton ndoshta këngë të reja? Unë kam një material që e kam pothuajse gati që do dalin rreth fundit shtatorit, fillimit tetorit. Videoklipin fatkeqësisht do e bëj në Amerikë sepse e kisha të pa mujtën që unë të bëj videoklipin për këtë ditë që unë porri këtu, janë shumë pak ditë, por ajo është një këngë totalisht e jemja, edhe përpos për planeve, projekteve që i kam. Unë sot përpunoj një nga restorantet, mundë me thonjë restoranti maj mirë, shqiptar, i traditës shqiptare, por jo vetëm, në Connecticut, në Amerikë, edhe aty po bëjmë një plan shumë të bukur artistik, që ma beso dhe të ngelin memorien e shumë shqiptarve, ku do ku janë anemon botës. Duhet të përqëndrojt pak edhe të pjesa e përdiqëmërisë të ndë në Amerikë, se si është ajo? Pjesa përdiqëmërisë është shumë e bukur, sepse është punë, shpi, lek, punë. Edhe qefë, më fundë, tjafës. Jo, Amerika është një vend që unë, si që kam thonë, në shumë intervista që ti më ke marë edhe më ke pytë, Amerika është një vend i bekum, është një vend që donë vetëm e punu, por ama benefitet i merë në fund t'jofës, në fund mujit, mas disa viteve, por ja rrinë me jamarë. E përdiqme jeme është punoj një punë 5 ditë të jofës, hane dhe jetë premden, edhe ditën e shtunë e shfrytëzoj për pjesën e muzikës. Jam shumë i knaqën, për dhe sa jam shumë i knaqën, paguem mirë, kam një punë që më pëlqen, edhe... Ndoshta është e parakoshme, ndoshta është e shpejt, po që si po e bëj, si pyet, e kur do të rikthehet sërish Ilsi në Shkodër dhe me çfarë planesh? Në faktën menova se po më pyet kur po fejohesh, se ma parashtrove kështu si shumë serioze. Unë do të rikthehem me ndihmën e Zotit, shpresoj vitin tjetër, shpresoj, por që të kem çfarë më bë. Unë gjithmonë e kam thënë edhe për intervistë, unë nuk dal me fol në intervistë nëse s'kam çfarë më fol. Por edhe në Shkodër nuk do të vinë nëse nuk kam çfarë më bë. Kështë që menim të Zotit,
në qoftë se unë punë dedikim ashtu, si i parashikojoni, si mi donë zemra, mund të vi vitin tjetër prapë.